Një futbollist si Mërgim Vojvoda, shumë i dashur për publikun, vjen me një rrëfim në lidhje me jetën e tij personale, kështu duke anashkaluar profesionin për pak çaste. A është i fejuar, kur ka ndërmend të martohet, e shumë çka nga jeta e futbollistit do ta kuptojmë tani. Jemi mësuar që ta shohim në fushë të gjelbër dhe thuajse fare duke ekspozuar për jetën e tij private. E kur jemi këto, futbollistët mund të themi se nuk bëjnë një jetë zakonshme, pasi sporti me të cilin merren nuk ka lejon një gjë të tillë. Unë jam një djalë që shumë përpiqet në punën e vet, domethënë që unë shkoj në stërvitje, edhe mundon sa më ne sa më shumë në stërvitje me punue aty që kam nevojë, edhe kështu që jam shumë i fokusuar në futboll. Kështu kohën e lirë ai kryesisht mundohet ta kaloj me familja. I mirë është për mesa, po. Se unë i kam dy mesa një herë për një herë, okay. Edhe kam qef shumë me kalu kohë me tu, edhe pse tani jam shku në Itali edhe nuk isha shumë, ama se jam konë në Belgjik me tu, kam qef shumë me kalu kohë me tu, me i shëtit, me lu me tu, edhe kështu që jam shumë një person për familjar, se do të me ditë që na nuk e shumë familjen kur lujna jashtë, se mu më karo me lu jashtë familjes, kështu që nuk e shesh shumë, e kur të vjenë rasti me post një ditë përshemë ose dy, me kalu sa ma shumë momente me familje. Jetësimi i ëndrës nuk është se ati i kushton pak në aspektin personal pasi kufizimet janë të shumta. Por më tepër jeta e natës është jashtë çdo planifikimi që bën. Edhe përkundër kësaj, ata vëzhgohen në çdo moment dhe gjithçka që bëjnë bie në sy të publikut, si kuronaza që Mërgimi e mban në gisht. Për më tepër u aludua se ai ishte i fejuar, për të cilën gjë futbollisti rrëfen për herë të parë në emisionin No Felt. Unë jam një djalë beqar. Po. Nuk jam as i martuar as i fejuar. E di që shumë persona mendojnë atë gjë, ama e kam këtu nos prej gjyshes, i kona të 4 vjetë, edhe ma kaloa manet me mojtë une, dhe e moj me shumë dëshirë edhe për këtë punë. Ama e moj nonën e ndorën e djathë, kështu që më besoj që kur të mojnë ndorën e majtë, dhe me thonë që i fejuar nëse i martuar. Por një pjesë e dashurisë kanë edhe përkrasit me të cilët ai ruan raporte shumë të mira, edhe pse shpesh herë ndodh që të ketë komente negative nga ata. Unë jam një djalë që nuk i këshyri shumë komentet, nuk i këshyri shka shumë për mu, sikur të mirë, sikur të keqë. Unë e di me vlerësu për shemë në lujtë temen, kur kum lu mirë ose kur kum lu keqë. Edhe di me bo të kritikën teme, nuk e presa, abudin për shemë një komente në Facebook ose ku me ditë ku. Amo, e vërtit si ka njëherë të vjenë rastim i po që të komente edhe që shtojnë foncat kur dojnë shpejt i dhënuhen. Se qashtu është kur dënë edhe i dhënuhen shpejt. Amo kur nuk ka për shemëll është qaj i dhënim qatu për qatu, apo këpëta nuk është diçka e keqe. Besoj që qështu është për tifos Kosovës ose se e lypin qatë fiturë ose qatë tonë, e kur nuk është, i dhënuhen shpejt se e dojnë qatë personë dhe qatë ekip. E kështu që janë normal pak të shtin me adin me ka keq, apo din ama duhet me ditë se nuk ka vetëm fiturë, ka edhe humbja dhe duhet me pranu, e duhet vetëm me punu e për me arrit një tjetër fiturë dhe me ka keq kënështë. Ndryshe, Vojvoda ka deklaruar se me padurim preq të bashkohet me Dardanët pas përfundimit të pandemisë. Kisha po sef mi përshëndet normalisht e foncat Dardanët edhe na mungojnë shumë në kitë periud e Covid edhe i shola kjo pandemi ka mu krysa ma shpejt edhe i presëm sa ma shumë në stadionin Fadil Vokri edhe një dojna shumë. Gjithsesi, karriera mbetet prioritet i lojtarit, kushto oferta nga klubet e ndryshme janë gjithmonë të mirëpritura për të. Faleminderit.